qëllim më i çuditshëm në jug të Shqipërisë, për nga mënyra se si është krijuar e ngritur pa një varg mal për anës, për historitë e tij për plot mistere, për ujrat e pastra dhe kurativ, ushqimet organike, si dhe njerëzit që kanë jetuar mijëra vite me begatin e tij. Bishkët e malit të Tomorit janë të magjishme dhe për plot jetë. Ne kemi ardhur në fshatin Kapinov, një vendbanim i vjetër në territorin e bashkisë së Poliçanit në qarkun e Beratit. Këtu mund të thuash me plot gojë se ende ekzistojnë ushqimet organike. Kullotat në malsinë e egër të malit ende mbajnë gjallë fshatin përmes plektorisë, sidomos mbashtrimit të dhisë së një race të veçantë, dhisë e shartuar me ciprit e egër të Tomorit, një histori e pabesueshme, por e rrallë. Namik Dragoti është një fermer i zonës, i cili bashkë me familjen e tij ja kanë kushtuar jetën plektorisë në mal. Cilësia e qumshtit që përftohet nga kullotja e dhive në këto bjeshkë e bën çdo nën produkt të tij, që të mos ketë asnjë produkt tjetër që ta konkurrojë. Afroshin si shprithja në përshkem të atje, se ati arrin ato dhe unë i linja, bashkoshin me të. Dhe qa bashkosh? Dhe cip të egra e me dhite egra. Në mbesin dhimërit atje, mbarshin me dhite egra, i ka marrë edhe me keca në vërë. Në bajtë tërkon marrë, dhe ndaj përplasën me dhite egra. Ka tjetër cilësi. Ky është edhe të bagjës, sefte fare, ajo ka auron tjetër se ka lule në malit, qumshti, bjen erë, tjetër. Do të thoshti i ka edhe në një diçka që ti qumshtit. Me malin jam lidhë të tërkon së qatash, diri kur është prishë sistemi me ato malur, jam u shqyër. Ska turizm pa lektori. Se? Po, mish, qumësht, djatë, qatë, bulmetin tërë, ku të dhajesh, u shdy ku lektoria. Ka përshtu pjetë mirë për lektoria. Edhe një pjesë tërë që kanë marrë mishin, ndryshon mishin këtej lartë, me mishin poshtë. Qumshin lartë ndryshon në akullot e mali. Tu të regojtë veshëm se ta marrë që ta provosh, merë një bakti poshtë, merë një bakti këtu edhe atërë të ta cilësosh se qa mishi e shkyë edhe aji poshtë. Në fëmijë bashkë edhe vetë. Për në full qik më tjerë? Vritin malin, fëmija të vegjil, unë beja punë të tjerë. Zdo e praktisë shkur ka pinonë? Jo, ja. O pëse? Tani, jam suar këtu edhe nuk duat që ti kënjë. Dhe plejtë tanë me blektoria është më parë. Bende dimëri, qonin mizekje, për tani nuk bende dimëri këte ja. U janë dhiten? Ja lartë malin, si që shikon malin. Që ata është tërë malin, tërko nuk rapo, është veç me malit ja. Shikon shkemi lartë, ande e rrënë dhiten ja. Kapinova dikur është njohur edhe për cilësit kurative edhe në diktaturë. Shumë prej familjeve të byrosë dikushme që ndroni këtu në sezonet të ndryshme për të shijuar turizmin shëndetësor. Përveç mishit, qumshtit, bulmetit dhe vetive të ajrit në Kapinov, shumë familje po punojnë tokën dhe po mbashtrojnë shpesërinë. Fatmir dhe Sheqere Kreku prej vitesh rrisin zogjt e fshatit, mbjellin sipërfaqe të mëdha me fasule, rrisin bletë dhe të gjitha këto produkte shkojnë poshtë në qytetet dhe zonat urbane. Salca e qumshtit të dhisë është një prej ushqimeve më tradicionale dhe më të shijshme që mund të kesh provuar ndonjëherë. Si e bën? Kjo e kullojnë kosin, e përqjellim në frigorifer, pastaj e kullojnë përsëri, i hedhin spetka dhe mbasi e kemi kulluar 2-3 herë, edhe përsëri e hedhim në napët. Është e mirë? Po, është për sosur të hapë una dhe ne kështu i mbajmë dhe i vendosim në frigorifer. Po rron? Po, deri në motë, 2 vjetë. Kur ta apërsh në vend të shaku i kisor të dhjerë rrimë për para. Në rase që ishim. Po eshi me lëkur dhije? Dhe eshi me lëkura për para, po ne tani për mos përdorë ato gjera të para, thoshin, po. Këto kjeskat janë të reja, i marim. Pse eshi mirë bulmeti në kabinot? Po dhe bulmeti i dhije, se eshi me i mirë në atë gjithve. Po pse eshi mirë të? Eshi kulota shumë e mira, e përsosur, ferra hanë ato, ja, u i to një unë ato shkoj në ferrat. Kur do, më si u atë pjesë e brenda, kur ta hapë të, merë piruan edhe provoje këtu me piruan për vete. E disi e shikoj gramën që ka, shikoj e njerë, mirë spitëk, mirë shife ngoj. Provoj, provoj, se është të dhije. A e shes jesh. Ky gjinë në motë, për 2 vjetë. Qa të bëni tjetër këtu? Këtu të bëjmë jam jalti, ne kemi tonë, arën tonë, fasule tona, zojqët. Zojqët, zojqët vetë, i ndjerë, ca me klotka, ca me kupator. Po i marin shumë të rishen? Shumë, jashtë mase. Telefoni Fatmirit nuk pëshon, ditën dhe natën. 30, ja, kemi një telefonat para 2-3 ditës, do të 30 top në fjeri. Si e toni këtu, Danice, këtu ka pas një problem, nuk ka pasur infrastruktur? Merë dhe njërë, më ma këthej mua, merë poshtë, dhe mi te ka kripa jo. Po jo, e shumë e mirë. E shumë e mirë, e shumë. Keni pas probleme për para, kur s'ka pas? Më për para, të qirësim do të asë një gja. Asë edhe një gja, gjikuna bëja të rrugën, në nëzorët në dritë.
u bë morë makinat vogla, punojmë vetë me tregti, me fjalë, ne punojmë sa ushqemi, se para shumë nuk vendot, mbyllim pensionet. Po jetohet mirë në fshat? Po, jetohet, po punosh jetohet. Ne bëm 280 kg fasule, me një dy lymë fasule. I punuam, i shitëm, brenda am i fjalë në angeljas një kokër fasule. Ta hapë me, apë ta më. Edhe zojt, kesin e pare shita unë. Këte e kam kesin e dytë, me një fjalë. Po satë, sa të kushton që të mirësh me, sidomos me shpezërin, me shpezërin? Shiko, ka kosto? Do të t'ja di të anën, me një fjalë. Të punosh edhe natën, të punojnë unë që i kontrolojnë edhe se kanë shumë punë. Po t'ja di edhe i latin kur ja jesë, edhe t'je rritë. Nuk rritët vetë a i pa një rritë, pas në gjithë bezë vetë. Ne nuk në angelet gja. Ne nuk i plëcojmë dotë. Nuk punojmë dotë, se na dy veta jemi, do derë me një fjalë. Ka shumë pak angelu që i kanë fëmit, neve na dy veta. Është kaligur njërësit apo po rikësejen? Ca po rikësejen që ti bejnë shtëpit, edhe unë mund të aqojnë, po të kemë turist. Kam flerin në një guzhinje, kam mundësit, se i kam kushtet brenda. Kam mundësit u gatuash? Po, u gatuajnë, sepse unë jam e resë, kam dalë pension akoma, unë dua punë. Të gjitha gjerat, lengë me sërime, lengë me arë, qa nuk bëhet shu, të gjitha. Të gjitha të hanë një zokë na të thonë, i thonë si të Fatmir, i thonë kur kësejnë, mjaltin, rakin, me arën, me një neferës, dëllinjën, salqën e kosit. Mbrëmja në dimër bie shpejt në këto anë, dhe djeli ka përskuqur bjeshkët e egrat të tomorit dhe misteret e shpelave vertikale të ti. Në amiku prej 2 orësh ka mbledhur kopen e ti dhe po e fut në vath, duke në disa ftuja të reja, të cilat, siç na thot edhe bariu 75 vjeçar, janë të shartuara me cjep të egër, janë të serta edhe kur i miel, thot ai. Gjithë kjo begati e pasuri sigurisht që po shihet si një visar i çmuar për fabrikat e përpunimit të qumshtit poshtë në Lugin, si dhe disa njësi shërbimi të vogla, shtëpi pritse për turistët që po konkurojnë me këto produkte të shishme dhe 100% organike. Një prej bazhëve të mëdha të ngritura në mbrakull, bazën materiale me në krye qumshtin e dhis, po e merr në stanin e Namik Dragotit në Kapinov dhe çdo mend që djathi, gjalpi dhe nën produktet e tjera janë nga më të mirat. Ne marrim qumsh në zonën këtu përreth, rreth Marit të Morit, Terpan, Tozhan, arrim deri në Skrapar. E grumbullojmë vetëm me furgonat tonë, vetëm ja marrim fermerëve për stalla. E sjellim këtu, bëjmë përpunimin. Vjen qumshi, hidhet në tank ftos, bëhet pasterizimi, hidhet për të bërë djathë të bardha, djathë kashkavallë, çka do ta bësh. Edhe vazhdon procesi i në produkt. Çfarë produkte të tjera të qumshi përveç djathit, çfarë bëni tjetër? Djathë të bardha, djathë kashkavallë, gjalp, kos, salç, të gjitha në produktet e qumshit. Dhe kulotat këte nga zona jonë janë shumë të mira, sidomos Kapinova, Bërgulasi, Terpani, Tozhani, Koma dhe Skrapari, ka bulmetime të mirë sot për sot. Për banorët dhe fermerët e zonës, një problem tjetër është rruga Berat-Skrapar. Nëse kjo rrugë do të bëj, atëherë avantazhet për zhvillimin e turizmit do të ishin të dukshme. Dhe ndihmonte shumë. Për çfarë arsye? Ndihmonte se edhe njerëzit do investonin, do benin, popullsia do shtohesh, se rruga është prioritet. Ndërsa zogjt që rriten në Kapinov dhe në zinxhirin e fshatrave piktoresk të malit të Tomorit, po konsumohen dhe po u afrohen turistëve të shumë që dita ditës vizitojnë visaret e Trevës. Oltian Arapi është një njeri nga fshati Hoxhaj, që pas diplomimit në Universitetin e Tiranës, u kthye në vend lindje për të punuar. Kjo që shikoni këtu është një furrë tradicionale e zonës, nga ku dalin zogjt e saçit që Oltiani së bashku me familjarët i gatuan me dashuri për turistët. Saqe si gjithmonë është diçka që jep shije të veçantë zogut, zogjt janë vetëm zogjt fshatit, ma klotë qka direkt, nuk janë të blerë të shumë që bëjnë tani në këto kora, por gjithsesi. Dhe ne kemi disa specialitete, zogu shjetët me zogu sate, pasaj edhe tava që janë zog me pilaf, zog me jufka, zog me perime, zog me patate, zog me rosnica. Si të unë e shofë për ditë dhe nuk ka di që mu s'kem 4-5 tavullinë që janë thjesht turist. Ata janë paka shumë që vinë me guidë. Tani në shqiptarët e kemi një pritje. Qalon pak shërbimi, sepse jo të gjithë janë me një shkollë që do të dishtë se zbenë anglisht, kjo paka shumë dikon. Po unë personalisht më kanë ndihmuar shkolla, jo se e zgjodha apo stafat, po thjesht qëlloj. Dhe kjo më kanë ndihmuar paka shumë anglisht. Të ka dhenë më shumë prioritet për të komunikuar me turistët? Po, fletë lirish me turistët, sepse anglisht e dhije që s'ka turistë që vjenë këtu që mos të di anglisht. Përveç
pasi ata drekojnë këtu, jep dhe informacion për në i kujt për të vizituar vjeshtën e të mori? Berati ta ofron këtë mundësi, ka kanionet e Osumit, ka ujvarën e Bogovës, ke malet të morit. Turizmi në bashkinë e Poliçanit dhe pse amortizimi rrugës nacionale Berat-Skrapar është një pengesë e madhe. Dita ditës po merr një zhvillim të madh. Disa rrugë rurale që të çojnë për në malin e Tomorit tashmë janë të reja. Ky zinxhir organik ushqimor në këtë tredh nuk është prishur në mira vite që kur njeriu nisi të punonte tokën dhe të merrej me blegtori. E pse ky vend i bekuar me këta njerëz që derën nuk e mbyllin kurrë për miqt të mos jetë një ndalesë përfundjavë për të shijuar një aventurë të paharruar.